Dhe ja ku po lidhemi tani me njëherë me Marion. Live. O, Sandri. Sandri, kemi Marion. Atë shllakun. Ore, fare, nuk dua ta shikojnë televizorë. Nuk dua, fare, zhdukma. Që duhet ati që akullash do mjapi mua rama abu, që duhet? Mario, po se ma nerva e paska një sërkyo më nërva. Po qa ke pse e me nerva, bosi? Po që nuk të lënë të pushosh, Allah. 4 dit i ka në austrime të t***i mullar punë të tu. Ja, e po ndodhë të shërkuj. Sa di e shkulla ku nga puna? U? Ti oqe? Unë oqe, po kush, se shkish dalë kishtë në një emision në ky, që rama po jep shokve kulla. Kush e shoku, ati unë jam. Do mbi moa e sa pëtaj. E paska të pruar. Ore, dje u alla, le më më fënë. Mirja bërë. Jo, se isha në austri me në arroj dhe këtë tubin. Qa qa është e tubin? Êshtë tub alla, kalëm. Ja di shoku tëmë. Po, shiki trashe dhe ka shu si noshka ju, unë jo vlaj, se ishim në austri me teleferik, do bënim ski. Se ishi fort fare. U lëshoha vlaj me ski, e mori me undë kuj. Qa përre e dhe, do kuj është urinë. Nuk din të ski. Nuk din të ski, shparë në njërë borë. Ju, si keni qënë, me shëndet? Po, qka? Ne? Ja, ka filluar kuj gripi dhe më ka zënë mua. Ka zënë gripi i lumar. Më ka këput fare. Da më laj jam unë qa shkopë, si shala. Sa gojem bëllë që je. O, po, jam unë se kam bërë një prodhim super. O, qa është? Kam broduar vaksinën më të re kundra gripit. Po, e di si do besht i visi? Ha, si. Do që është e këmë për një orë, bla. Êshtë me bazë mjeli? Ure, është me bazë tjetër gjeje, po të gjo vaj. Vaksina që shqitë kjo që shpërndajet gratis lartë e poshtë. Po, kjo që shpërndajet për e kam broduar unë, quhet vaksina kapshtrihi, që është mbi emri im. Si e ka si? Kapshtrihi, po pritë se ka akoma. VIQRN64. U, e më shkencor. Qa do mërëtëm? Nua qik, nda i beqja mbili to shkolla të punrat, jo se kështaj punë madhe. Po, po që si nëllit? Po, më vonua kinesët, Allah, qa du bëja? Më vonua kinesët sa me zi i produan. Nese, po qa kjo vaksina, ku i keni testuar të një? Se thonë që sigur s'ka certifikatat në regullë. Po, s'ka certifikat në regullë, ke gabim. I pari e provoj qimpeka. Doli me sukses. Po, pse qimpekës, qa bëri? I shëroj gripe? Jo, si shme grip qimi, po qimi ish virus vetë kohë e këmë. Qa ndodhi? Qa e provoj qimi, i ku me vrapu lëshua, i ngorë në gjitha virus. I bëri efekt. Po, i bëri shumë efekt. Imagino, kur i ka bërë qimit, populli... Po, mua njerë. Do t'a provoj populli, pos pati vdekje që ne i themi filtrime në gjushë kërësore. Qa ka? Do t'a provoj ne koka. Super, të sigur që me. Është prodhuar në Kinë, në Pekin, munë Pekin, Teresi, kratë djastë është një qoskë. E kanë tre shokët e mi kinesë, Mao, Tao dhe Qiao. Si e kanë këta? Mao, Tao, Qiao ka një qoskë në Pekin. Profesor, për qaj, e këshu, qoskë është kjo, Allah? Si qoskë, si qoskë atë e lanjerit, Allah, është shu, me 3 milion kinesë brënda, mi e kejtë. Që nga institut? Po e përdojnë si ambulancë kinesë, është spektakel, është nga më të mira. Në një gjë duhet ta ketë kjo, s'ka mundësi ka ishtë perfekte. S'ka zja jo, ka ko beqa ishtë ka kontrat me kinesët. Biles, unë ka marë tenderin e vaksinave dhe të shëndetësis për një vit, resht. Një vit do t'ju shëroj vlajvën. Për një vit? Ure, një vit. Vetëm vaksinën e gripit. O, sa mirë. Ure, vetëm unë do provoj, vetëm na mua do... O, sa të lumëtur. Ure, të jesh shumë i lumëtur. Po, kur s'ka grip? Në korik për shumë, pa, se t'i jetër vidi. Do bësh gjilpërë në kjoti, në gripi. Po. Kapstrihin. Po. Kapstrihin. Do kapstrihi vaksina ime ty. Po, do bëj njëri. Pastaj, në marsi, do marrësh frutin. Si frutin? Si do marrë frutin? Êshtë efekt ansot. Do të dalë frutin në koriku, do të zërbarku. Nga shtatori, do zhjes kap, që e shumë e rasë mese. Filon gripi, prasë. Po, jam procedurat e mija që të prodhoj sa më shumë. Prodhosh tër vidi. Ore jam kënaqur, ma gjeti më shëroj beqa. Në unë nuk para sëmurem. E vetëmja sëmundje që kam unë është kur nuk kam nëjë tender në përduar. Aty palosem fare. Pikesh. Ore bem copa. Njësa jo, se këshu nga të ftotit nuk vuoni, e një rahat bese. Ftotë? Po, da. Ore, punëtorët e mi po punojme më shkurtra. Si me mëngë, i ke mëngë groje, sistemet mira. Po bravo. U kam trefishuar punën, ove. Janë bërë po djersi, në më gjezin darë. Po, kjo është parimi, t'ja shtypë shkokën. Sa më shumë t'i lodhë, sa që më shumë... Shkokën, ove, shtypë, disi fare, t'gjo. Vetë nuk e njo si koncept fare, ove. Nuk e njo fare si koncept, vetë. Fare. Fare është koncept allergjin. Shumë dalë sa vete të limuzina, më mbështjelin to sekretaret e mija, më futen këtej, ove. Djersi, ove, be mui në djersi. Mirë, mos e njëjë më gjishtin se po djersin me të vërtet aty, pra ndaj... E, po, më duhet të bëj viza... Po, dhe nena duhet të ikim... Hajde, ta galoni mirë, ma! Mario, miru pafshim! Miru pafshim! Qetso, pindu një kamomila, dhe! Po, të duhet, qik!